ti me të vërtetë je tu bo një punë të jashtëzakonshme. Mos me konë ti realisht nuk e di qysh kish mujt mu pa talenti jem pej shpigëzi mm, dhe të falenderoj jashtëzakonisht shumë. Apo një na? La pere, la pere. Ta qky. Nonën ta qky. La pere, thiut. Ti, u të bashi, thiut. Ti u bone. Qa po kjesh ti kamerman zhët? Shko më shkoj ka nerva. Dhe me qenë pak ma e kujdesshëm, se jemi në emision. Që qa po... O, o nale këtë pajisje se... se Të mës. I lutem, nashta kish bo mirë më nalë qash pak. Veshën ta nuki, po, jo, jo, veshën po ta nuki. Jo, se Ta jo, qky po- si flet fletores. Vishti Andrej, që pisto t'ja piki, se që teli ka dolë. Shku se ndërro, kthehemi pas pak, pas marketingut, okej? Kthehemi më njerë. Qa din fëmija, qa o logikonomia. Shikues të dashur, pas një blloku të shkurt marketingut, por rikthehemi në studio, patëm një situatë jo shumë të lakushme, atëherë po... Goja me lishe. U kello. Kisha pas qef, e, me thonë diçka për e, Zenën, ja kom S'ka shkrujt nevojë, një, s'ka një nevojë. poezi, ja, kisha pas qef, nëse veç ma kishit leju. Po pa tjetër, no, për ty. A, as e, Zena nuk e din që e kom shkrujt, Jo. e kisha lexu. Po, lirisht, urdhno. Në këtë prag ku gjeta lumturinë, thur vargje shpirti me plot dashuri. Për ty, o burrë që më dhe ngrohtësinë. Dhe për këtë shtëpi që sot mban emrin shtëpi. Mm. Nënës tënde, asaj dritë gruaje, i falem sot me respekt e nderim. Mm. Që rriti djalin më të mirë në botë. Mm. E ty të bëri pjesë të shpirtit tim. Mm-hmm. Zenon. Shumë faleminderit. Motrave tua, atyre luleve të pragu, që më pritën me krah hapur e ngrohtësi. Mm. U rreft përherë në lumturi gjaku në këtë familje ku ka vetëm mirësi. Mm. Klif sa ndodhshëm. Më emocionove. Qështu? A, mirë, bre. A, qështu? Se tash, na... Jena atë si çift të e shojnë njëni tjetrin E du vurrin. E po, e po, e po, e po. Shumë e du. Ani mirë, po më vjen shumë mirë për krejt këto vargje shumë të bukura. Ja, falë Okellës Majkellit, krejt janë këtu. Ë, për fund, ju shikues të dashur vetëm se e patë efektin e Ukellës së Po, e pa. Ja, Majkellit efekti është dhe ju ftoj ta blini dhe ku mund ta blini këtë Ukellë të Majkellit 2.4 ndepo. mund ta blini online në faqen time në Facebook. Ah. Alfonso në Klopa Ruzhda. Kështu mundi më më gjetë në Facebook. Mirë, kosto e saj ke 700 e diçka euro, a? Je 777 është me bli për një vit me tri mbushje. Okej. Tri mbushje. A, Tri lloj bateria me thonë Po, ashtu. 77 euro tani është një mbushje. Po, për me mbush. Po, po, atë goja farë. me lgoj sheqer është. Mm. Edhe efektin e pot, mos hezitoni, blijeni, kaq mund t'ju thët eh, Alfonso, doktor Oferta Alfonso. me zbritje kështu mos po ka a din mos po ka ma efekt me shit ma shumë. Po A ndoshta di sa ma shumë njerëz me okellat Majkellit është ma mirë. E, Ja, ashtu po, është Po, zonjë. bota është ma e shit. Po, po. Ë, atëherë mirë, unë e pash efektin e pajisjes edhe kjo pa, pajisje për me inovative dhe Shumë, shumë e shumë. efektshme. Edhe po besoj shumë që keni me pas shumë klientë edhe të interesuar me ble. Po. Ë, atëherë faleminderit shumë që erdhët edhe na E keni një emision e, me të vërtet e shikojmë me shumë kënaqësi. Faleminderit Edhe shumë. stafi që ka me të vërtet me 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 figura shumë me fytyra shumë Pozitive, ndritshme, po. sidomos Shumë, ky djali ky Kuçaloshi, po më pëlqej ka shumë, a din ko ka fytyrë pozitive shumë. Faleminderit Djali shumë. mirë. Faleminderit për këto fjalë të mira, faleminderit. Të lutem. Faleminderit. Faleminderit. Alfonso, faleminderit. Faleminderit Na ty shet ka djalosh shpeshla. që Unë po e jam qesë shfaq. stres. Do me thonë njerëz që e qojtë përpara shkencën në Kosovë, Mhm. po na jep hapësirën e nevojshme. Mm. Dhe ti me të vërtetë je tu bën një punë të jashtëzakonshme. Mos me konë ti, realisht nuk e di qysh kish mujt mu po talenti jem pej shpigëzi mm, dhe të falenderoj jashtëzakonisht shumë. Apo një na?